O çuna. Dua të përgëzoj këdo anëtar të skuadrës së Partisë Socialiste që luftoi edhe garoi në këtë garë për me realizu këtë rezultat që do ta shohim të manifestuar me parlamentin e ri, për t'i përgjigjur pyetjes, mendoj që kjo është punë skuadre dhe jam krejt mirënjohje, shumë falenderuese për këdo që krah meje garojnë garën e Shkodrës. Jeni e keqardhur për veten? Apo do vazhdoni? Me çfarë do merreni pas? Mendoj që ju penalizojnë videon me të moshuarin në spital. A keni një kërkim, a keni një kërkim falje sot për gjithë qytetarët e Shqipërisë për atë video që e keni fshirë, pa që sigurisht që duket sikur nuk ka qenë e duhura, meqenëse është e parë për media. Keni një kërkim falje për gjithë qytetarët e Shqipërisë? Të vetmin, ai nuk është një moshuar, ai është një aktor humori, Ai po por vdisën. mendoj që qartësisht në Tiranë dhe kryesisht jashtë Shkodrës nuk jena akoma gati për këtë lloj humori. Faleminderit. Humorin e të vdekurit në Shkodër.